Kampi turistik Copacabana Beach në plazhin e madh Ulqin. Vendi që do ju ofrojë një ndjenjë unike dhe një pushim. Kaloni këtë verë më ndryshe, më origjinal. Ndjeni dhe ju magjinë e turizmit, atë të cilën e shijojnë evropianët. Kampi turistik Copacabana Beach ju ofron atë që është trend në botë derisa tek ne risi. Me shtëpizat e lëvizshme mobile ka filluar një revolucion i vogël në mënyrën e kampimit. Ndjejini përparësitë dhe harrojini shatorët, kamp rimorkiot dhe pajisjet tjera të panevojshme. Vizitoni hotelin tonë në natyrë. Shtëpitë e lëvizshme mobile të vendosura në një pushimore ekskluzive në zemër të natyrës dhe pranë plazhit më të bukur të Ulqinit, Copacabana. Zgjidhni strehimin tuaj ideal, apartament me një ose dy dhoma gjumi, të pajisur me të gjitha elementet, mini kuzhinë, banjo, ajër të kondicionuar, dhomë dite, terasë të madhe dhe hapësira të gjelbërta. Të gjitha këto të vendosura në natyrë, në një nga vendpushimet më të bukura të Mesdheut. Ka shumë arsye që shtëpitë mobile janë alternativë më e mirë se banesa për pushimet e juaja. Përveç hapësirës së intimitetit dhe rahatinë për ju dhe familjen tuaj, ofron parking dhe të gjithë komforin e mundshëm në natyrë, të gjitha këto pranë detit. Dhe kjo nuk është e gjitha. Aty ju pret edhe pishina, për vogëlushit tuaj, parku i fëmijëve me shumë llojshmëri të lodrave. Si në ëndërr, shikim në pafundësinë e detit dhe bukurinë e perëndimit të diellit, heshtjen e natës, relaks të papërmbajtshëm mes bimëve mesdhetare, rehati dhe mikpritje mbresëlënëse. Mirë se vini në një mënyrë të re të pushimeve. Jemi të parët në Mal të Zi. Pushime në rehati të plotë, ku do zgjoheni rrethuar me gjelbrim, me shushurimën e valëve në afërsinë e plazhit me rërë. Mëngjesi intime në terasën tuaj, aty ku ju mund të shijoni lindjen e diellit, shikoni yjet në qiell, gjithmonë të buzëqeshur, me shoqëri dhe aktivitete të ndryshme, për aq kohë që ju vetë dëshironi dhe krijoni. Ne ju kemi siguruar një numër të aktiviteteve sportive dhe terreni tenisi, por edhe shitoren dhe restorantin, sepse ne duam t'ju japim një privilegj të plotë. Gjithçka që ju nevojitet ju pret në hotelin tonë në natyrë. Një relaks dhe kënaqësi e vërtetë ju pret në kampin turistik Copacabana Beach, plazhi i madh Ulqin.